Nakba është emëruar ngjarja e dobimit të palestinezëve 76 vjet më parë. Kjo fjalë që arabisht do të thotë katastrofë kujton shpronësimin masiv të rreth 700.000 palestinezëve nga ajo që tani është Izrael. Ngjarje kjo që ishte thelbi luftës së tyre kombëtare. Por këto zhvillime historike të luftës së parë arabo-izraelite, sipas banorëve të Gazës, tani do të jenë hije me atë që populli po përjeton aktualisht. Aja Nakba. Sot në përvjetorin e Nakbes 1948, ne po vuajmë atë që nuk e vuan asnjë shenjë njerëzore. Betohem se ajo që na bëri Izraeli gjatë 8 muajve e 10 ditëve është më e madhe se bomba atomike që goditi Hiroshimën dhe Nagasakin. Al-Gazar që përjetoi dy periudhat e vështira të dëbimit të tij, një herë është si 5 vjeçar e tashti si stërgjysh, është lodhur nga një jetë, kush vendoset për mbijetes nga një vend në tjetrin. Në vend që të jemi në xhami, unë jam zhvendosur. Në vend që të jemi një prit e mi, djemët e mi, gratë e djalin tim, vajzat e mia, të dashurit e mi dhe fqenjet e mi, duke jetuar me styre në një jetë të lumtur dhe të begat, sa zhvendosje do të jetoj. Por për dallim nga palestinezët, kjo ngjarje është krim për Izraelin. Ai u shënua me një ceremoni në Jeruzalem nga kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu, i cili u zotua se nuk do të lejoj që bota të harroj për viktimat e Hamasit. Ky sulm nxiti luftën në Gaza, që sipas autoriteteve në spitale vrau mbi 35.000 palestinez, duke e bërë deri më tani raundin më vdekjeprurës të luftimeve në historinë e konfliktit në mes dy popujve.